për armërinë e Kosovës, ndërsa për trejat e fundit nga lëvizja vetëvendosje, do të kemi tani në transmitim të drejtë për drejtë gazetarin ton Zenel Hajrizi. Zenel, përshëndetje, çfarë atmosfere kanë selinë e këtij subjekti politik? Përshëndetje Resul, për juve në studio dhe të gjithë të lishikusit tanë të cilin na përcjellin këtë qaste dhe për të kuptuar me procesin zgjedhor i cili dhurohet sot që nga mëngjesi deri në orën e mbrëmjes dhe për atmosferën edhe flasim me Ylli Hoxhin, antar i shtabit zgjedhor të lëvizjes së ndosjes. Ylli, cilat janë përshtypjet e juaja dhe keni përcjell situatën e gjithë mbashme dhe çfarë thotë lëvizja e ndosjes për këtë zgjedhje? Falenderojmë rend të parë qytetarët e Kosovës që në mënyrë plebiscitare ju përgjigjen ftesës për të votuar. Dalja në Prishtinë dhe në shumë komuna tjera është masovike, do të thotë mbi 70% të popullatës që jetojnë në Kosovë kanë shfrytzuar drejtën e vetë dhe kjo ishte intenca jonë, pra që të nxjerrim ata qytetarë që të shprehin vullnetin për ndryshim, besoj se këtë ja kemi arritur. Misioni i dytë ka qenë misioni i vëzhguesve dhe komisionerëve tonë, të cilët në mënyrë të përpjekjes dhe disiplinuar kanë kryer detyrën e vet. Mbi 100 ankesa i kemi dorëzuar në komision për ankesa dhe parashtresa, ndërsa asnjë ankesë në subjektit politik nuk është i drejtuar ndaj komisionerëve të vetëvendosjes. Mendoj se kjo ka qenë një kulturë shumë e rëndësishme që kemi imponuar në proces dhe besoj që këtë kulturë do ta imponojmë në institucionet që do dalin. Ylli, ne ju falenderojmë shumë dhe do të kyçim në KQZ në këtë moment. Faleminderit që ishim së bashku në drejt për drejtë në lajmet e Radio Televizion Kosovës. Pra studia ishim këta në lidhje ndosje, ndërsa lidhjen e bartim tek ju me informacione tjera të radhës. Faleminderit Zenel për këtë lidhje drejt për drejt, do të kalojmë linjën drejt për drejt në komisionin qendror zgjedhjeve ku kryetaria e komisionit